ndikojnë, a e ndryshojnë sjelljen e njeriut, paraja, pushteti, suksesi, dhe në rast se po, në çfarë lloj mënyre, apo është thjesht çështje që ato e vënë më tepër në pa, pra në momentin që vjen paraja, suksesi apo pushteti, vënë në pa tipare të karakterit që nuk ishin zbuluar për arsye, sepse ju duhet të rrinin pak më urt në ato kushte. Na vjen një deklaratë nga aktori dhe këngëtari Will Smith, e ndjekim çfarë thot në këtë insert dhe pastaj diskutojmë në panel me dy kra pro dhe kundër. Mbas insertit. A e ndryshojnë vërtet parat dhe suksesi një person, apo thjesht zbulojnë se kush ka qenë gjithmonë? Në një intervistë të tij, Will Smith tha se parat dhe suksesi nuk i ndryshojnë njerëzit, thjesht përforcojnë atë që ata janë në të vërtetë. Dhe princi i Bel-Airit i di mirë disa gjëra për uljet dhe ngritjet e jetës. Nga sukseset e mëdha kinematografike të luftrat personale, udhëtimi Smith ka qenë një dëshmi e qëndrimit besnik ndaj vetvetes, pavarësisht dritave verbuese të famës së tij. Megjithatë, është një deklaratë që nxit debate kudo, jo vetëm në Hollywood. Nga yjet e famshëm të drejtuesit të mëdhenj, madje edhe në jetën e përditshme, jo rrallë jemi dëshmitar të transformimeve apo thjesht amplifikimeve të karakteristikave të personalitetit të dikujt, që ja ka dalë, duke u kthyer kështu një diskutimi të lashtë sa vetë njerëzimi. A i ndryshon pasuria, suksesi dhe fama njerëzit në thelb, apo thjesht nxjerr në pa vetveten e çdo kujt, ngjyrat e vërteta që nuk i keni vënë re më parë? Me një herë në studio për të diskutuar Bled Strakosha pranë Vera Skana në njërin krah. Faleminderit Albana Beko, Anajt Kaloti. Kënaqësi që jemi së bashku. Albana, opinioni i parë. Pro apo kundër me Will Smith? Pra të ndryshon apo jo paraja, suksesi, pushteti? Unë jam pro, unë mendoj që paraja dhe pushteti janë, nëse i ke, kthehen në formën më të lartë të lirisë që ti mund ke si njeri, për të bërë atë që do dhe për të shprehur atë që je. Shtu që duke pasur këtë liri, je sigurisht më i hapur për të nxjerrë në pa të gjitha cilësit që ti ke në aspektin karakterial. Po, që ke me remarkun, për remarkun e ka në kontekst tjetër këtë punën e lirisë dhe parazë. Bled, qëndrimi yt? Shiko, thënë shkurt, unë jam, si thua shpro, po kjo është një çështje analize. Pra që nuk të ndryshojnë, thjesht vënë të nxjerrin në pa atë që ke qenë deri dje kur s'ke patur, si thua, asgjë në dorë ose kur s'ke patur para, dhe në thelb unë mendoj që varet se si njeriu është rritur, sepse një njeri i rritur mirë, i rritur me mirëqenie, i rritur me vëmendje, edhe në momentin mirë, me mirëqenie jo, jo detyrimisht të gjithë kemi patur jo, fatin, ëh, për të qenë. Që nuk të ka munguar dashuria prindit e familjes, ke qenë në qendër të vëmendjes gjithsesi dhe nuk të erdhi 50 vjet suksesi dhe fama dhe paraja. Pranvera. Dita, suksesi nuk është i rastësishëm, pra është një proces shumë i gjatë për të shkuar deri atje. Ka shumë mund, ka shumë sakrifica, ka shumë betejë, dështime, dhe unë them që ndryshon në mënyrë të konsiderueshme njeriu. Qartë, Anajt? Patjetër që bjeta paraja nuk është një gjë e vdekur, është një gjë e gjallë, edhe pse mund të jetë në kartë apo në cash. Një shoku im nga Korça, Guli, se tani më kujtua nga Zysha. Ma që në mëndin e Zysha i referohet pranverë, dhe e ke patur studenta në Ajdin. Ok. Nga të shtoj vetër një detaj, unë thejmë që Enajdi është një student i suksesshëm tani më, vinte gjithmonë në orar në auditor. Jo, tani është profesionist i suksesshëm, si student ka qenë, okay. Tani që është bërë profesionist, vjen me bonus, pra e ka ndryshuar totalisht. Është puna pra që bëj lekët. Këto janë momente të prapa skenës që zbulohen, sepse Anajdi erdhi në minutin e fundit, teksa do të nisnim transmetimin. Dhe vuri pra munges. Dhe vuri pranvera, sigurisht është në zakonin e pedagoges që munges. Tani, munges me arsye sepse ke shumë punë, apo munges sepse je bërë dikushi, edhe kur je dikushi, kur je këshu VIP, normalisht duhet jenë gjithë tjerët që do të presin të. Unë bjeta kam shumë dëshirë që ta ruaja të njeri unë e thjeshtë bërënda vetës. Shumë punë kam dhe impenjime kam, me thënë drejten, edhe unë jam, sepse ka dy lloj njerëzish, ka njerëz që punojnë për lek, ka dhe njerëz që punojnë sa e kanë shumë qef punën.
Unë basë e jute këto dytët. Dëgjo, të këto ndarjet morale, si kur ka... Jo, no, jemi pjekur jo, paka naj për të gjë. Pra, do më dhëmë pasioni pa tjetër që duhet për da bërë një gjë më mirë me përkushtime dashuri. Po dhe për para, pa tjetër që punojmë. Pra ti thua që nuk punojmë fare për para dhe? Do punoja një soj edhe po të mirë më pak para. Këtë po thënë. Për t'ju referuar... Po pa tjetër që t'marrësh më shumë, ati do t'punosh më shumë, po merë më pak para. Për t'ju referuar temës, thash edhe më para, një shokim korçar, thot që pa lek të do vetëm amaja tënde, thotej. Kështu që sigurisht leku është përcaktus i sjelljeve tona, është përcaktus i rutinës, është përcaktus i vendeve të punës, sepse nëse ti ke paguar mirë një diplomë, po të them Harvard apo Oxford, pa tjetër që po mund të kesh një shansë më shumë për të marrë një vend pune më të mirë se dikush që ka mbaruar universitet në Kamzës, le të themi. Kështu që nuk e përjashtojnë njëra tjetrën, të dyja kanë vështirësi. E qartë. Për ta zhvilluar më tej, domethënë mendimin edhe qëndrimin se domethënë që të ndryshoj është një gjë, po të ndryshon për mirë, të ndryshon për keq, pra të rrit po themi, ku diun, ta ngrëllikun, që ose themi shqip, mënyra se si sheh të tjerët që i sheh nga sipër dhe ata poshtë, në këtë aspekt duhet ta ndajmë pak. Ta ngrëllikun, i themi ty vet janë qef ose ke portë. Forma të ndryshme do të thënë urit në shqip. Po, unë nuk mendoj që është kjo. Normalisht kur ti je në kushte ku nuk ke asgjë për të shitur mend, sigurisht që nuk e përshfaq një pjesë e karakterit që mund ta kesh të brendshme, por kur i ke këto kushte, është momenti për ta sjellë në sipërfaqe. Kështu që unë besoj që ato janë tipare që kanë qenë të fshehura sepse ti nuk ke qenë rrethanat e duhura për t'i sjell në pa dhe kjo është ajo që mendoj që lidhet me karakterin. Ne ndryshojmë padyshim çdo ditë dhe nuk është domosdoshmërisht faktor suksesi ose mos suksesi ajo që na ndryshon. Njerëzit janë lindur për të evoluar çdo ditë dhe nuk do të thoj që paraja lidhet domosdoshmërisht apo pushteti me ndryshimin që ne kemi. Kështu që mendoj që janë dy gjëra që janë të ndara nga njëra tjetra. Unë si person kam kaluar në shumë etapat jetës, do më thënë i kam përjetuar dhe etapat kur kam pasur më pak dhe më shumë, dhe ku mund të kem qënë pa asë një loj pushteti në aspektin e punës, po edhe kur kam pasur detyrë drejtuse, dhe e kam parë veten që shumë pak kanë ndryshuar të unë, përveç se përgjësive, asgjë tjetër, pra niveli empatis, niveli i komunikimit me njerëzit, respektin ndaj tjetrit, ka qenë i njëjtë, sepse unë e tillë jam mësuar në fëmijëri. Ndërsa në rastet dhe ne kemi shumë shprehje të përditshme këtë që jepi pushtet dikujt dhe të shohësh se kush është në të vërtetë. Pikërisht. Që do të thotë që dhe kemi parë, ka pasur shumë raste të kolegëve tanë apo miqëve tanë që kanë marrë pushtet në një periud të caktuar tjetës dhe na zhdukur si një njeri i ri. Në fakt është thjesht një njeri i cili nuk ka pasur kushtet ta përshfaqë veten atë moment. Për atë pushteti, pushteti lidhet dhe me pozicionin të ri pak të kjo që sapo dëgjova. Sepse jo domosdoshmërisht domethënë është që t'i japësh lek dikujt, po thjesht mund ta ngresh pak në detyrë. Nga gazetare thjesht mund ta bësh krye koordinatore dhe nuk është që ndryshon një gjë e madhe me lekët në jetën e saj, se do paguhet po të themi 10 apo 20% më shumë të rrogës që merrte më përpara. Dhe pushteti pastaj është kam përshtypjen që pushteti dhe fama shkojnë përtej para. Çfarë? E transformojnë njeriu më shumë se para. Po pra, po e transformojnë ato. Patjetër se për të ruajtur një vend pune, po themi, ti mbase je gatshme që të bërë sa gjëra më shumë se sa po të paguani rrogën e një viti nuk do t'i bëje dot. Më kupton? Jo, këto kam nevojë për ta zhvilluar pak. Çfarë do të thotë? Nëse po themi një vend puni shumë i mirë në administratë apo në shtet, paguhet 700 deri 1 milion lekë vjetra. Dhe nëse ty do të jepni 7 milion lekë për të bërë një kuedium për të rrotzuar poshtë një koleg, për të spionuar dikë, për të hesh nga puna dikë tjetër, për të shantazhuar një person të ekipit, nëse do të paguani që ta bëje mbase nuk do ishe e gatshme ta bëje, ama për të ruajtur pozicionin që ke në atë vend punës, je predispozuar më shumë në emër të pushtetit ta marrësh këtë aksion. Pastaj flasim për mbijetesë. Kjo është temë që sprofundon ndonjëherë në nivelet të ndryshme të kompromiseve që bën njeriu në jetë. Po çudia e madhe është realisht pushteti i njerëzve kur vinë në poste drejtuese.
dhe njerëz që aty e kemi të gjithë atë atë merakun se themi jo, po sa të bëjmë pak magazinier thasë ti ose çfarë pikë pikë pafta shapkën me së është abia madhe se në shumicën e rasteve qëllon që të jenë njerëz që ti i ke njohur gjatë jetës tënde gjatë karrierës tënde dhe shikon njerëz të tjetërsuar në mënyrë të frikshme dhe thua realisht paktën unë që besoj këtë teorinë realisht ky personi brenda vetes ka qenë ky lloj përbindëshi që po shfaqet në këtë moment që i erdhi diçka në dorë dhe më vjen keq se në përgjithësi të paktën njerëzit që kanë pushtet në poste publike, jo private, se e kuptoj po themi drejtuesi në një media private, meqense unë referohem kryesisht medias, që ka një lloj dhe fodullëku, dhe se është në shpinën e vet, në pronën e vet që mund ta ketë të përjetshme. Po postet e tjera janë të përkohshme dhe njeriu e mendon pak që çdo të ndodh më tej në jetën e tij. Unë mendoj që disa pozicione, nëse të vjen fati, rasti që ti kesh në dorë, është mirë ti përdorësh për mirë, për të bërë mirë, jo për të bërë keq. Dhe nuk e di pse në përgjithësi këtu qasja është që mirë se tani edhe kjo aspekti moral në pozicione menaxheriale është pak i vështirë, sepse ti si menaxher pa dashje mund të bësh keq, sepse do duhet të marrësh vendime, të heqësh njerëz nga puna, të bësh shkurtime, të bësh pra nga pamja morale. Reforma ose jo, shkurtime apo rregulli arti menaxhimit, kaq përqind do promovosh, kaq përqind do shkurtosh, e kupton? Nga puna, kështu që në këtë kuptim nga pikpamja morale është çike vështirë ta ndash mirë apo keq, ëh, sepse menaxheri duhet të jetë i ftohtë kur do të udhëzojë. Çdo institucione bën dhe kemi parë që në fund të ditës në përgjithësi këta njerëz që kanë abuzuar me pushtetin, nuk kanë rezultate. Tu abuzimi më pas është tjetër diskutim. Vita, unë them mos ta fokusojmë vetëm tek suksesi në administratën publike apo në Shqipëri. Jo, për shkak Bledi foli në media deri tani. Po, pa diskutim. Unë të thoja që të qenurit njëri më i mirë apo më pak i mirë lidhet me ADN-ën e njerëzit. Ka emra të suksesshëm që të një korporate dhe janë filantropisë shumë të mirë. Pra, ndihmojnë, rekrutojnë, për shembull, po të shikoni edhe jashtë, po edhe në Shqipëri, për shembull, ti ke për detyrim edhe ligjor për të rekrutuar disa njerëz me aftësi të kufizuara ose me një status aktuar social. Ose do më thot po pra këtu e ke detyrim, pra e ke domthon detyrim ligjor deri diku, po, nuk është se të vjen nga brenda dëshira. Po, është interferuar edhe në Shqipëri. Po. Pra pavarësisht që nuk është detyrim ligjor, pra ka hyrë edhe në Shqipëri që shumë biznese pjesë caktuar të fitimit të tyre e çojnë për komunitetin. Në përgjithësi është çështje taksash, se është pak e komplikuar. Po, pjesa e bamirësisë përfiton. Si Kiara Ferani me ato panetone. Nëse Kiara ishte në abuzim pasaj, sepse Kiara nuk e ka bër durimin, po flasim për ata që vërtet i kryen këto vepra bamirësie, kanë përfitime në ulje taksash. E megjithatë, prapë kjo s'do me thënë se ata nuk e ndjejnë, ëh, dhe këtu nuk duhet paraqitojmë njerëzit që bëjnë mirë. Kjo ndoshta nuk ka shumë lidhje, po para disa kohësh ishte një rast ku fondacioni Warren Buffett kishte dërguar, kishte bërë një bamirësi shumë të madhe dhe kujt ia kishte dërguar fondacionit të Bill Gatesit. Dhe ai ia kishte dërguar po ashtu paratë e ti tjetrit, pra praktikisht këto janë disa skema që njihen. E mirë, sa lishverishet nuk i kemi shpikur ne, edhe jashtë ndodhin, ndoshta janë më të sofistikuara, po. Taksa, kështu që jo gjithmonë filantropia ka një lloj, le të themi, një lloj qëllimi shumë të pastër brenda në rastet kur bëhet fjalë për shumë para dhe shumë të qartë. Kur referohemi paras, kemi parasysh që 5% e gjithë botës e ka para dorë. Po. 95% që tjetër, do më thënë, është tres e mesme, apo e mesme poshtë mbi jeton. Ose varfër. Në përmjet të asaj që bënë, po, ose varfër, letë themë. Kështu që nëse në biset kam përshtypjen që duhet zjedhim target grupin, sepse duhet i referohemi gjatë gjithë bisetës 5%. Që mi se ju për i referojnë shumë jo, para. Po jo, nuk është puna pëse vetëm 5%. Ti tjetë e suksesi, tjetë e pushteti, dhe pushtet është edhe një ngritje në detyrë. Nga specialist në shef, departamenti, nga... Se është dhe marrë një diplome. është një sukses që të impakton jetën me një herë. Po Shqipëri e marrë në kolaj dhe se quen sukses. Jemë konfident. Unë personalisht, familin time, ëndra ime më e madhe, ishet kësha e cikl studimesh jashtë. Dhe kjo më ka ndikuar jetën, më ka rritë konfidencën, pra nuk dihesh më inferiore, pra dhe gjërat të vogla janë sukses. Nuk mund të pretendojmë që suksesi në një biznes apo një institucion privat, jo të gjithë do jemi drejtor. Por një student, apo jo, Anajdi, sukses është dhe qërifikimin me nota shumë të mira.
Se do Lena Ajdi, më pas shumë mirë. Shkëlqyr ka dalë, vetë kam vënë duket. Duket, ta e. Po ndërkohë që flasim, mua më rrotullohet po Albana. Para se ta them. Absolutisht që ka një eksperiencë shumë të madhe pranvera se unë dhe pa dyshim që më bën shumë sens ato që thotë. Është vërtet se çdo eksperiencë që ne kalojmë e ndryshon njeriu. Dhe ti mund ndryshosh qasje për një gjë që e ke menduar ndryshe para disa kohësh dhe tani për shkak të rrethanave, ndoshta suksesit, parash që të shritur, e mendon ndryshe, por disa vlera karakteriale mendoj që nuk kanë lidhje pastaj me qasjet. Qasjet ndryshojnë, po karakteri është një gjë që kultivohet përgjithsisht në fëmijëri deri në adoleshencë maksimumi dhe mbetet. Pra nëse ti je një njeri i mirë, nëse je një njeri empatik, nuk mund të bëhesh njëri akullt, apo nëse je njëri që i ndan gjërat me tjerët, nuk mund bësh plotësisht i ngusht. Qartë. Do të thënë, këto mendoje që nuk do të ndryshojnë dakord anaj gjë. Me suksesin dhe me drejt kokën për Blet Albana. Jo, unë jam i denjë që e vërteta absolute nuk ekziston. Ekziston e vërteta Albanës apo imja në këtë rast. Mirë, po ne prandaj jemi përndarë. Po, që njeriu fuga thoshte një gjë shumë bukur. Profesor Fuga. Po. Thoshte që një ditë thonte vjen mami të zion nga gjumi dhe ti e përqafon. Një ditë tjetër thonte vjen të zion mami dhe ti e shtyn. Thonte është po i njëjta mami, e po i njëjti ti, është po i njëjti krevat. Thjesht ne çdo ditë thotë zjohemi ndryshe. Që thotë jo domosdoshmërisht është leku ai që e ndryshon njeriu. Njeriu është një qenie që është gjatë gjithë kohës ndryshim. Pastaj leku çat bën këto objekta që ti e mundsi. Ti mund dush të bësh një dashnor i mirë ose një politikan i mirë, po nuk i ke kushtet. Paraja ta bën më të lehtë këtë gjë. Kemi disa raste për shkak të politikan të Kosovës apo të Shqipërisë, kanë marrë pozicione president apo ku e diun me radh, sepse nuk kanë qenë një politolog shumë të famshëm apo se kanë ditur të ndryshojnë fatet e konvetyr, por kanë qenë shumë pasur. Edhe përcakton sa më kollaj të arrin objektivaj nëpërmjet. Dakor, okay, të arrish, domethënë të arrish tek qëllimi yt. Domethënë përmes konjunkturave, përmes aftësive, përmes jo detyrimisht, por domethënë dakor, është një gjë që të arrish aty ku ti synon, përmes formave të lishme, po ndoshta jo shumë legjitime. Okej? Okay? Por jo detyrimisht ti po flet këtu për mënyrën se si e ka transformuar këtë njeri pastaj, që ka arritur pushtetin, ky politikan, këto ideja që ka ndryshuar ai pastaj, sepse mbasi ka arritur këtë qëllim të synim të vetin, se ne pasi ke a ndryshon apo s'ndryshon. Kjo është logjika dhe mua gjatë gjithë kohës që po flisin se nisa ta thosh atë çfarë më rrotullohet një shprehje që e kemi që e ka populli ynë, domethënë që paraja të prish themi ne. Kemë edhe një tjetër po s'po e themi. Sinis, ajo tjetër? Me parani, paraja... Po ka një gjë të keqe. E ngre ujnë për pjetë, dhe thua është i mirë, okej, okay, aty do më dhënë bën që dira, do në gjë mirë, po e kam në sensin e kësaj që ne themi që paraja e prish njeriu. Pa tjetër, pa tjetër. Ne jam veshim paras, pra, ato... është ajo që... Forcën e ndryshimit të njeriu, ose jemi, për shumë, ndodhë, mes shokësh, mes shoqesh, që janë në fëmijëri ose janë ku diun në periudhën e gjimnazit, universitetit, që ashtu me 1000 lekë, 2000 lekë janë mirë me njëra tjetrën ose me njëri tjetrën ose burri dhe gruaja që e nisin me shumë vështirësi të varfër për ndërtuar një jetë. Ndodh në rrugtimin, ja vleten ta përfundoj në rrugtimin e të dyve që njëri ka përcen dukshëm. Te burrit e gruaja, te shoqet apo te shokët. Dhe ky ose kjo që ka përcen dukshëm, papritur, nuk kujtohet më për shokun, për shoqen, ka një hall, shkon ti kërkoj një lek borx diçka, nuk përgjigjet më, nuk ekziston më miqësia. Është klishe kjo që po them, po është dhe e vërtetë. Ndryshon nga ana tjetër. Ndryshon agjenda e ditës, ndryshon ambicia, pra është ishte një studim e lexova diku dhe thonte që një korporat vendos për të ngritur pagën në punonjësve të saj. Dhe kjo reflektua me një lumturi të jashtëzakonshme në stafin e saj, ku ata bën shumë të sjellshëm me kolegët me njëri tjetrin, duke fol fjalë shumë të mira nëpër korridore për institucionin, pra e impaktoi më një herë pra rritja e pagës këtë veprim po them social të administratës. Pra, pyetja është u arriti të gjithëve? Të gjithëve. Okej. Të gjithëve. U arriti të gjithëve rrugë. Në sjellje po jo rezultate. Kjo është mbase në sjellje po jo rezultate. Japonezët thonë këtë që nuk të motivon paraja që të punosh më shumë. Por të motivon edukata që ke për punën. Që ke për punën. Sepse unë e kam bërë këtë testin mbi edhe në kompaninë time. Që? Dhe disa nga rastet për shkakun kam marrë persona nga kompania dhe i kam bërë aksioner në kompani. Që punojnë me mua prej 2 apo 3 vjetësh. Edhe i kam thënë që 10% aksionet kompanisë tani janë të tuat.
për ta parë tani se si do ta veshin në lëkurë këtë përgjegjësinë e re që po i ngarkohet sepse rroga dyvishohet apo trevishohet nëpërmjet sa gjë dhe nuk ka ndryshuar në një gjë në rezultat. Sepse këtu pastaj lind dhe kjo që është një shprehje që mos i jep tjetrit dikujt në biznes flas, mos i jep tjetrit dikujt qoftë një rritje page, qoftë një pozicion më të lartë, nëse ky person nuk e di arsyen sepse ti ja ke dhënë. Dhe praktikisht se e merr për të mirëqenë. Për të mirëqenë dhe se kupton çfarë duhet bëjë ndryshe. Jepen disa gjëra më shumë me dëshirën për të rritur stimulin tjetrit, mirë po ai tjetri nuk e ka kuptuar arsyen dhe kjo pastaj krijon pritshmëri të ndryshme nga të dyja anët. Ndjehet se ndoshta s'ka gjë shumë interesante ishte më. Po unë ndërkohë trajnohem për biznes dhe me atë eksperiencën time të vogël në biznes. Do ta pimi kafe për të marrë. Unë dua përqindjen e ndërmjetësit në këtë histori. Patjetër. Nëse mund të po, përfundoje atë pjesën që paraja të prish. Të prish, që e kemi në. Gjithmonë këto shpreh dalin nga masa dhe përgjithsisht masa është ajo shtresa e mesme. Ndonjëherë te ne për shumë në realitetin ton edhe shtresa me shumë pak mundësi që ti e mbijeton. Dhe kjo shtresë në gjithë botën kemi vënë re që e demonizon paran, sepse nuk është mësuar që ta ketë paran, sepse ka besimet kufizuara ndaj paras, dhe ndonjëherë e përkthejnë si një gjë shumë të keqe, ndoshta edhe si një justifikim për të fletë mendjen dhe për të thënë që okay, ne nuk jemi ndoshta shumë të aftë për bërë para, sepse ne disa gjëra nuk i janë disa gjëra të disa vlera morale apo norma nuk i shkelim. Është edhe pretekst, mendoj. Tani me që kjo Albana në këtë rast foli për masën, le mund të flas pak për elitën. Elita është ky 5% që folim pak më para, ky është më i për detyrim. Elita financiare, kjo që po thotë. Detyrim për caktim, domethënë ka qenë një lojë që e bënim kur ishim të vegjël. Këta janë më të detyruar se sa masa që të ushtrojnë pushtetin apo që të themi komandohen apo të sklavërohen nëpërmjet paras. Pse lind pyetja? Keni vënë ju kohët e fundit që gjithë të pasurit po martohen nëpërmjet njëri tjetrit? A nuk është kjo një formë përcaktimi e të jetuarit, një sklavërim ndaj paras? Sepse ti normalisht nuk ka se si ti jetë kaq rastësore sa të gjithë pas kanë ndjenja vajzat e të pasurve për djemtë të pasurve. Po ta rrimë. Ata aksesojnë të njëjtin mjedis. Ja, në atë mjedis rrinë. Këtu s'ka të njëjtët mjedis, këtu miliarderët me kriminalët dhe me gjithë jetojnë në të njëjtat ambiente. Në Shqipëri. Jo më larg se herën e fundit, po në të njëjtat ambiente janë gjithë. Kështu që nuk është aksesojnë 5% që aksesojnë të njëjtin që po thua ti se ekziston. Unë po flaj referohem gjithë moralitetit shqiptar. Domethënë kur shkojnë global në filozofi pastaj. Jo, ti u referove 5% global sigurisht që nuk bëjmë pjesë ne. Po, megjithatë dhe në shembull që thjell ti i pari që më kujtohet Cristiano Ronaldo është një njeri që ishte shumë i pasur, shumë i suksesshëm dhe ndodh fabula e Hirushes, po themi, doën që martohet me me gjithë respektin, ëh, për domethënë që ishte një shitse Georgina, po në kuptimin e rangut financiar. Po pra, nuk përputhet gjithmonë. Nëse do t'i referohemi këtij fakti, morën shumë një gjë shumë interesante. Dhe Ronaldo provoi me Irinën para Georginës. Patjetër pra. Kur kuptoi që kishte bërë këtë zgjedhje që themu zgjedhjen e gabuar, se kishte zgjedhur mbas të famës apo ku e diun se çfarë, ndryshoi komplet krahët dhe doli më mirë tek ana tjetër. Po nëse Dimas a ka vërtet është i dashuruar me Georginën e këto, ne jemi në situata që ne megjithatë bën shumë sens që ti të dashurohesh për shembull në atë ambient ku ti frekuenton gjithmonë. Dhe ne kemi të qartë që në ato ambiente të larta që ti diskuton janë, ku diun, vende e klube, gjëra që shkojnë me kartë antarësie. Po dhe qasjen ndaj jetës nuk... se kanë të ngjashme, se bëjnë të jetën jetë, bëjnë mentalitet. Jo, nuk po akuzoj, po thjesht tash një fakt. Pastaj që dhe lidhje ka dhe lidhje politike edhe në kohën moderne, patjetër edhe si, kjo, edhe kjo është për të ruajtur paranë edhe për princit martohen me princeshat, mbretërit ndrojnë nëpërmjet. Jo, jo, as pak është ai kalli që nëse lind, unë them këtë, nëse lind princ do jesh i detyruar që të martosh me princesh. Dhe do zgjedhësh një nga princeshat e Europës apo të botës. Harri, faleminderit me Meganin nuk e konfirmon prapë të gjithën këtë. Të gjithën këtë. Prandaj do përjashtu nga familja mbretërore.
Kate Middleton gjithashtu nuk është se ishte, okay, kishte ndjekur shkollat e mira, ishte investuar familja tek ajo për këtë synim, por prap nuk i përkiste elitës, po themi, të këtyre. Mirë, Albana, diçka? Jo, sa më duket sikur e bëti dhe prit kra njëri tjetër jo, të dy. Anaidi akoma. Domethënë nis shumë me relativizëm, pastaj përfundon në absolutizëm. Thot, jo kështu o. Jo, thash, unë e lash të hapur bisedën. Okej. Nuk i vura pikën. Bjeta dha. Ja, kështu ndodh. Jo, unë dhash disa raste që ju morët një kundër rast se thot. Kështu ndodh, absolutisht. Ju morën ka dhe përjashtime. Tjetër që raste në një kujt raste ka gjithmonë. Biseduan deri këtu, por janë situatat ata që i presin të ftuarit mbas publicitetit në pjesën e dytë. Po apo jo? Ja?